Transmetimin e drejt për drejt, vëmë hapësirën sot live në Shqipëri. Do të ndalemi dhe do të diskutojmë sa i përket manipulimit që po bëhen nga Federata Shqiptare e Futbollit me zgjedhjet në shoqatat rajonale, që kanë një rëndësi shumë të madhe, kanë një numër gati 50% votave në asamblenë e përgjithshme zgjedhore të 2 marsit, por mbi të gjitha kanë një rëndësi të madhe sepse shoqatat rajonale futbolli amator apo futbolli i të rinjve rrit talentet e së ardhmes. Dhe çfarë është bërë në fakt nga Federata Shqiptare e Futbollit në këtë aspekt tek futbolli i të rinjve dhe tek futbolli i fëmijëve? Do të kemi mundësi që të diskutojmë në këto momente me zotin Ergjys Kadiu, është administrator i Akademisë Alidemi këtu në Kryeqytet. Mirëdita, mirë se erdhe. Faleminderit që jemi së bashku. Do ndalemi në këtë bisedë që do të zhvillojmë në dy aspekte, edhe tek situata zgjedhore, por do të pyes pak edhe për futbollin e fëmijëve, në fakt se besoj që ka shumë interes. Së pari tek zgjedhjet për shoqatën rajonale të futbollit të Tiranës. Ju si Akademi Alidemi, nuk e di sa delegat me të drejtë vote keni pasur dhe përveç faktit çfarë ndodhi të hënës edhe ty do vi. Më parë çfarë është bër? Keni kontakte që keni pasur me federatën, me zyrën, me drejtuesin që ishte? Kjo pjesa e delegatëve, kjo ka ngel në dorë të federatës se si interpreton. Sepse statuti thot kush ka 100 fëmijë, është automatikisht ka drejtën e një vote. Po. Kush është mbi 200 fëmijë ka 2 vota. Dhe më thënë, si mas peshës specifike që ka çdo akademi. Shoqata e Tiranës ka 41 antarë, por delegat besoj pak më shumë në varsit të... Delegat, ne në këtë zgjedhje kishim 2 vota. 2 vota, 2 delegat me drejtë vota. Akademi Alidemi. Normalisht duhet kishim 3, se jemi mbi 200 fëmijë. Mbi 200 fëmijë. Dhe kjo është interpretu për shumë akademi që kanë pas më pak vota, 70 vota ose 100 vota, nuk e kemi se kam zyrtare, pa thuj që i kam vendosë dhe 2 vota. Të kuptoj. Po, me ke keni pasur kontaktet, ju si akademi, derim tani, me zotin Sulejma Mema ka qenë drejtues. Shoqata Tirana, për hirës vërtetës, to 4 vite që ka qenë president Sul Mema, ka qenë inexistente totalisht. Totalisht inexistente? Totalisht inexistente, as një takim, as një interes, jo për akademin tonë, po me sa kam unë informacion për gjithë akademit që po që janë pjesë në aktivitetin në Tiranë. Dhe kjo trysni, kjo interes tani erdi se erdi puna e votave dhe është, nuk është gjë e mirë që të përdoret futbolli i fëmijëve tani për interesat e federatës ose kush do zgjidhet president. Të kuptoj, për para së hënës, qëfar kontaktesh ju keni pasur, ose qëfar mundësish keni pasur, kujtje keni dërguar emrat e delegatëve me drejtë vote, apo... Këto i kemi bërë zyrtarist, me email zyrtar, me sekretarin e shoqatës. Me zotin Erdian Haqi, a i është sekretari shoqatës Tiranës. Nuk e di ku se dispono emailin e atyre të shoqatës, se... Kam dyshime që nuk e disponojnë juristat e federatës e-mailin e shoqatës. Por ju, për të marrë pjesë në këtë asamble, keni komunikuar zyrtarisht me... Keni pas komunikim zyrtar me e-mailin. Të kuptoj. Por që, le themi konkretisht, me ndonjë ndim, me ndonjë projekt, me ndonjë plan, ju thoni që shoqata rajonale e Tiranës të thojë se ka qenë inexistente. Inexistente. Dhe federata vetvetiu, në këto vite, sektorin e fëmijëve e kalon shumë mazdore. Jo shumë, për thuje se, dhe më thonë, është një person që kanë agim mone, a i ka drejtu në gjithë të vite futbolin amator Shqipëri. Pa vështisë eksperiences që ka, përvojës që ka, punën e mirë që ka bo, është një person i vetëm. Kjo të regonë që federata nuk ka interes për gjithë akademinë. Që mund t'i bëj një person 21 akademive, të organizoj kampionatin, bëj federimet, të... Ka shumë problematika. Arbitrimi, doktorët, gjitha këto në dorë të njëtë personi. Të kuptoj. Për ndalur pak tek zgjedhjet e së hënës. Unë pash disa pami që paga shumë ju ishit gati nga të parët që shprejt një loj pak najsie, në garë ishte Eduard Prodani, krenar Ali Mehmeti, edhe gjithë vëmëndën që mori, që shprejti farë pak njësie, qëfar ndodhjeti, se dhe mediat nuk u lejuan për hirë zvërtetës, qëfar ndodhjeti brënda, sepse, shiko, vota është rëndësishme në mënyrë që të meren projekte të kthehet vëmëndje, këshu që aty është ideja e garës, pra ndaj merë një rëndësishme.
ishte diçka pozitive që po zhvillohet për herë të parë dhe vërtet u vlerësuan akademitë e kryeqytetit dhe kanë drejt vote. Dhe me të thënë drejtën, unë nisa me i dëshirë shumë të madhe për të shkuar në votim dhe për të votuar, për të parë alternativat më të mira kush ishin për të votuar. Duke qenë se isha dhe mes dy miqve, dhe Krenarin dhe Eduardin. Dhe Eduardin, edhe për nga. Isha shumë vështirësi, po shkova me i dëshirë të madhe me qytetari për të votu. Isha pak edhe i pata kërku informacion më përpara dhe me email edhe me post zyrtar për delegatët, emrat e delegatëve. Po, të kolegëve tuaj le të themi, ishin delegat me drejt vote. Të kolegëve të mi, sepse akademitë, delegatët direkt ne i njohim që janë 41 akademitë, se kemi vite që jemi bashkë me njëri tjetrin, por delegatët që janë emëru, një pjesë janë marrë me delegim, kanë shku me letra me letra firmos, ja kanë marrë delegimin, e kanë delegu diku tjetër. Dhe ishin njerëz dhe personat pa njoftur. Në Asamblenë e Shoqatës Tiranës. Edhe ishte një sallë të mbushur me persona që nuk kanë lidhje me këtë punë. Dhe kjo le temi të... ishte dhe profesor Sulja mbajti një fjalim, që ai ishte totalisht fjalim i përgatit nga... nuk ka lidhje me... se Shoqata Rajonale s'ka pas asë si gjo. E fjalimi ishte i përgatit nga... nga federata? Nga federata. Dhe numri shumë i lartë i punojësve të federatës në të asamble. Sepse, shoqata vetë vetiu duhet tjetë e pavarur nga federata. Nga federata. Dhe zjedhjet nuk duhet bëhen në federatë. E jo më në bëdrumë. Në bëdrumë federatës. Po të ishte transparente, të ishte që të ishin gjithë antarët, ma të kënajsin që thash unë për të shku për të votur, nuk duhet të ishin aty brënda 20 punojës të federatës. Nga shefri garave, sekretari për gjithëshëm, juristi federatës, nuk i ditë ashtë i kush janë gjithë. Dhe presidenti, ishë presidenti Sula, edhe ati t'i kishtë marru mandati. Po, unë e kishtë dërzuar, por a ishte në takim. Po, qëfar të bërë, sepse dhe zote Prodani u largua paga shumë? Gjithë kjo situatë bërë që edhe të largueshe, ju nuk votuat, e? Ja, nuk votuam. Nuk e ti dola unë nga sala, u largova, nuk e ti përse sa antarë tjerë e bonë të veprim, mas i dola unë. Jo, Federata tha që Krenar Ali Mehmeti e fitoj me 24 vote për dy kundër një abstenim dhe në njoftimin e saj thuaj që 18 delegat me drejt vote u larguan, pra që keni qënë edhe ju apo dhe profesusi tjetër. Pra nuk kishte mundësi për gardë drejt në zhjithë... Jo, nuk kishte mundësi. Nuk kishte mundësi. Më shumë e quani se një mërim nga persona që s'kan lidhje me Akademi dhe Futbolit në Tiranë. Atere, po ta përkthejmë pak shu, me të gjithë skenarin që kanë ndjekë Federata Shqiptare e Futbolit, ato kanë zjedhur njerëzit se kush do zjedhja ta. Pra Federata ka zjedhur njerëzit për të zjedhur... të të Federatës. Se kuptoj. Po, si me ndonë, bëhet kjo sepse ka diçka, si duket, për shumbull, shoqatat në zjedhjet e para 4 vite për president Federatës Futbolit, kishin vetëm 8 vota. Edhe shoqata e Rajonale Tiranës kishte një votë. Mendon se bëhet e gjitha kjo se nuk e di një loj manipulimi vetëm për të zgjedhur kreun e ri të federatës, sepse ju thoni që i është dhënë një rëndësie madhe në numërin e votave çdo shoqate, Tirana për shumë ka 4, mirë por nuk i kushtohet rëndësi dhe ndim futbolit të fëmijëve. Mos t'i hym diskutimit shoqatave të votimit para 4 viteve, se është një votim që unë kam zgënjim dhe nga gazetarët pra të votime. Në kuptimin, në ato votime kanë marrë pjesë 12 shoqata. Po? Mos gabojë tani. 8 shoqata kanë qenë, bëjnë dhe shoqatat e arbitrave, mjekësisë. Arbitrave, mjekësisë, trajnerëve, shoqata mini futbolit. Po, edhe mini futbolit. Që edhe ju keni organizuar aktivitet e mini futbolit. Po, dhe të gjithë shoqatat nuk kanë qenë të regjistru, në momentin që kanë votu, në asamble, nuk kanë qenë të regjistru me asë njëra në...
gjykat. Dhe shoqata Tirana, shoqata arbitrave, shoqata të tjera nuk kanë pas asnjë lloj aktiviteti, as seli, as numër llogarie, as diçka. E vetmja shoqata që ka qenë e regjistruar në gjykat, po në 18-ën. Ka qenë shoqata mini futbollit shqiptar e cila është regjistruar prej vitit 2001. Prej të ndjerit Alfred Ziaj. Po, eksakt. Dhe zbori federata në atë moment, prap nxori një nuk njofti presidentin original të shoqatës mini futbollit, po nxori një kandidatur tjetër, një kandidatur e vetë shpalli atë, Armand Damën. Po. Dhe kështu presidenti legjitim i hoqë drejta votës. Nga asambleja shkoi votoi dikush tjetër. Domethënë falsifikoi federata, falsifikoi dhe vulën dhe i hoqë drejtën një shoqate pa drejtë. Bëri gjithë të falsifikime dhe sot që flasim bashkë, Armand Dama është i dënuar penalist me 1 vit deri në 2 vite burg nga gjykata. Për këtë falsifikim. Për këtë falsifikim. Pa. Dhe akoma vazhdo ma poste trajneri ekipeve kombëtare. Se kështu shpërblehen këto gjithë. Kanë detyra poste. Të kuptoj. Por pas zgjedhjeve të hënën, ju patët një takim, sepse në një farë mënyrë le të themi në këtë betejë po e quajmë, edhe kreu bashkisë Tiranës, si aksioneri i klubit të Tiranës, ai thotë që kam një betejë për të çliruar edhe futbollin, siç thotë edhe zoti Veliej. Dhe kjo çështje ka përfunduar edhe në gjykat. Sa akademi jeni, ose sa klube futbolli, sa antar shoqatës Tiranës jeni, që në një farë mënyrë e quani nul dhe e cilësoni si të pavleshëm atë proces që ndodhet tonë? Ne jemi 27 antar. 27 antar? 27. Nga 41 që janë antar? Nga 41, 27 kanë firmos që nuk jemi dakord. Dhe që me drejt vote mund tjetë më shumë se 27, ose mund të ketë një akademi që ka 2 apo 3 delegatë? Po, me këto letra që kanë shpërnda këto në për delegat, në për akademi, tuke shku, tuke intimintu presidentat, mirë besim, kupton, kanë shku, kanë ardhë dhe ke mu, me imponim, kemi shkes, kemi propozu krenari Li Mehmetin firmosa. Krenari është miku im, po nuk mund të mi imponosh mu firmose, se kemi propozuar ne. Se kemi propozu ne. Dhe këtë pune kanë bërë me mirë besim, kjo quhet me mirë besime kanë bërë ke 30 sa shoqata. Kështu që Prodani se këtë na tha dhe Prodani që unë mezi gjeta tha një 3-4 që u propozuan. Mezi u propozuan nga 3-4 akademi se nuk kishin ngel gjitha, kishin marr propozimin për nga federata. Që ne duam këtë kandidat, po propozoni ju. Po. Që në fakt mjeftonte edhe vetëm me 3. Nuk du t'jetë fare federata për të propozu një kandidat. Ju du t'jetë vetë kandidati. Zyrtari i federatës me thonë këmë propozu këtë dhe firmonëse ti. Unë e di vetë se qinë dhe propozojë. Të kuptoj. Në shohim pra këto janë edhe momentet kur le themi ke pasur atë pak në ajsinë, edhe që i e larguar, i thonë 20 veta, në shoqë edhe Shulku pas ka qenë atje, sekretari përgjithshëm, në fakt nga bashkjet Tiranës edhe si aksionere e klubit Tiranës ka një padi. Ju thoni pra që keni shumicën, ani kjo çështje mbetet që paka shumë zidhet në gjukat. Ka dhe të zidhet në gjukat, atë anë. Të kuptoj. Ani, diçka... Mun vjen keq se ne kemi i farë përgjithsie këtë gjithë fëmijët, jo vetëm ne. Gjithë akademite e Tiranë, prindit besojnë fëmijët këne, duhet këtë programet mirë filta, federatët duhet këtë kontrol më të madhë kërshi akademive, duhet këtë seminare të vazhdushme, duhet këtë programe konkrete për mënyrat e stërvitjeve. Sepse të gjithë trenerët, të gjithë akademit nuk kanë punojnë se cili me programe si mas mënyrës tyre. Dhe në këta aspekt nuk është bërë asë i gjë. Gjithë këto letrat, gjithë këto këshu mbra paskenat, gjithë këto gjërat lënë me mazdore, gjitha këto nuk besoj që ka administrator ndërmarjet që do që t'i shkruaj ndërmarja keqë, në rastin e presidentit Duga. Por sektorin e fëmijëve, ky është lënë totalisht jashtë çdo vëmendje nga sekretari përgjithshëm, nga Iliri.
Nga zotë Shulku. Ai është personi që i shka këto dëmë dhe presidentet, se i qonë punët keqë. Qaj kushton për me indimu akademit, për me... Janë 2-3 gjëra shumë thjeshta që shkojnë në favor të fëmijëve të vegjel. Qërte, për i thoni që kalon, le themi, totalisht pasdore federata, zotë Shulku, që thoni, totalisht ekipet e të rinjve, apo ka në një selektima për zgjedhje? Ja pse vjen selektimi. Këto e kanë zgjedhë këshu. Si të mendoj unë, ndoshta jam dhe gabim. Këto kanë një sektor të seleksionimit të ekipeve kombëtare. Dhe fëmit që stërviten këtu në akademit tonë në Shqipëri, këto nuk i kanë në vëmëndje fare. Po, sepse këtë do të pyesi, do më dhënë, okej, një fëmi 10 vjeç, si mundet që një fëmi, të të pyes pak, Heruis, një fëmi 10 vjeç apo dhe 13 vjeç, si mundet që e stërvitet në Akademin Alidemi, si që stërvitet në Akademi tjere që kërëqitet, si mundet aji të pakten të shikohet apo të marrë pjesë një seleksionim të ekipeve kombëtare të moshave? Mundet apo jo? Ka pas seleksionime. Mundet, kemi pas plot fëmi në këto seleksionime, por që ndodhë, kur vjen puna ke ekipet ke ekipi kombëtar U15, U17, këto bën një seleksionim me fëmijët që jetojnë në emigrim. Po. Këto caktojnë, thënë, kemi seleksionim Milano, kemi seleksionim Filano. Dhe i kanë më të gatshëm, e marrin produktin e gatshëm. Po, dhe kërë produktin e gatshëm, po. Sa stërviten më cilësisht, të kuptoj, dekord. Po kjo do të thotë që eliminon futbolin vendas fare? Kjo është totalisht. Një person që do të kuptoj, e kupton. Vëmëndja 0 të ka akademit në Shqipëri, dhe ekipet kombëtare nga U15, dhe ke ekipi parë, furnizohen vetëm me ata që jetojnë në ashtu sekë. Jam shumë të pakët lojtarët nga Superliga ose nga ato që mund shkojnë ke ekipi parë. Do më thënë këtu dikush nga fëmijët që ka ndër edhe kombëtarin të rritirë, ka një mi një vështirësi. Nuk ka kushtet. Jo, po përveç kushteve, i të pak të në duhet pranohet seleksionohet, ose ta një eqish talent edhe kuptohet. Po, nërmash. Po këtu në me... Êshtë numri shumë i pakët. Mos ta egzagerojmë, po është numri i të zjedhurve nga akademit. Shqipta është shumë më i ullët se sa ato që përzidhen nga jashtë. Djemët, sepse është dhe futbolin femrave, bëse djemët e kanë ndërë të madhe futbolin, qëfar shikon? Prindrit që kujdesen, fëmijët vegjel, si... Prindrit janë shumë të... kanë shumë atë dëshamirësin për të... dhe më thonë, sakrifikojnë për çdo gjë. Dhe kjo na bën neve më shumë përgjithësi. Se ka njerëz që nuk kanë mundësi. Janë talenta, për nuk kanë mundësi. Praktikat që kemi ndjek ne, të këto talentat i kemi lënë pa pagesa. Por, këtë duhet të bëjnë gjithë akademit. Sepse i talentuar nuk mund tjetë një njëri që ka mund të ardhura financiare. Dhe kjo politik është fut dhe i diku dhe nga federata që e ka edhe si sinjal që duhet mbani 3 lojtarë të talentuar pa pagesë. Po është numri, është i ullët si numër, me ndërë. Të kuptoj. Po nuk di, përveç kësaj vëmëndje, po një infrastrukturë, le temi, ka pasur ndimën dashamirësin, apo dhe detyrimin federata, jo thjesht për Akademin Alidemi, po për gjithantarët e shoqatës Tiranës, ka një bashkëpunim dhe investim në një projekt? Ne personalisht, kemi një projekt konkret, kemi marrë dhe terenin, e kemi ble, ku është pra në Akademisë Alidemi, kanë baru projektet, kanë baru të gjitha, dhe ne po mendojmë që do të rriqemi nga i projekt dhe nuk do të zhvillojmë më. Po pse? Nuk do të zhvillojmë se nuk shofim të armë. Sepse, për mendimin tim, projekti për akademit dhe për moshat, do të filloj sot një projekti mirë studiuar që të fillojmë të marim frytet në bazë 10 viteve. Me infrastrukturën, me programet, me trajnimet e trajnerve, sepse dhe trajnerët kanë nevoj për trajnime. Të kuptoj. Akademia juaj Alidemi ka pasur një marrëveshje, le themi, binjekzimës e bashkëpunimi me klubin e Torinos, që është nga klubet më të njohura në Itali. Ka prodhuar diçka, ose po e vazhdoni,
Në një bashkëpunim? Pa tjetër, bashkëpunimi parë ishte 3 vjeçar që ishte Binja Gzim. Dhe gjatë tyre 3 viteve, ne kemi pas shkëmbim eksperiencash pa fund, seminare për trajnerët tonë. Në tëri, në marveshin që kemi, 5 herë në vit vinë zyrtarët e Torinos, të Akademisë Torinos në Tiranë, 5 herë në vit shkojmë neve bashkë me stafin, ke klubi i Torinos me ekipet profesioniste, ku trajnerët tanë marrin pjesë në stërvitjet e grup moshave. Nga U15-a deri tek ekipi deri ke Primavera, që ka ekipi Torinos. Mbas 3 vjeçari ne kalum zyrtarisht satelit, unik për gjithë Ballkanin. Dhe jemi e vetmja akademi në Tiranë dhe në Shqipëri që jemi zyrtar të një klubi të serisë A. Çfarë do të thotë kjo për njerëzit që se kuptojnë? Satelit. Nëse këtu në Tiranë, në Kosovë, në nuk e di, ka një talent që është vërtet talent. Ai shkon te klubi Torino. Ne kemi të drejtën ta nisim dhe ta çojmë direkt te ekipi profesionist i Torinos. I çfarë do lloj moshe që të jetë? Po patjetër, sepse dhe ajo është. Të kuptoj. Tani betejë e madhe okay tek shoqatat, tek mbështetjet e tjera, por betejë e madhe është për kreun e federatës së presidentin. Duka kërkoni mandat 6, Shako Hoxha është kandidati tjetër. Ju keni shumë vite që operoni, le të themi, në fushën e futbollit të fëmijëve. Ka nevojë për ndryshim ose si e shikon? Ndryshimi është i domosdoshëm. Ndryshimi është i domosdoshëm, jo vetëm ke në federat, por në gjitha dhe qeveri. Do tjetë i farë rotacioni, sepse nuk ka çdo kush që është, ka kalon një, ashtu dhe nuk ka qep më. Ka, janë po të njëtit njerëz, po të njëtat ide, po të njëtat gjëra që akullojnë. Duhet ide të reja, duhet, unë mendoj që duhet ndryshu. Të kuptoj. Pavarësisht se Armand Duka me gjërat e vetë ka bërë gjëra pozitive, por duhet ndryshimi është i domosdoshëm. Të kuptoj. Shumë shkurtimisht përpara se të mbyllim bisedën, po shohim disa pamje. Në fakt edhe në shoqatën rajonale të Korçës ka pasur një zhvillim. Nuk e di nëse ka qenë një mbledhje, ka dhe zyrtar të federatës aty që shohim dhe nuk e di nëse është bërë apo jo votimi. Nesër do të bëhet votimi në shoqatën rajonale të Gjirokastrës. Gjatë ditës së djeshme u bë për shoqatën rajonale të Fierit, paka shumë me emërime, sepse ka pasur vetëm një kandidat, dhe në Korçë ndoshta është bërë një takim dhe votimi nuk është bërë gjatë ditës sotme, por edhe shoqata e Korçës, Sergjys, është nga ato shoqata që do të zhvillojnë zgjedhje dhe më shumë mund t'i themi me emërim se sa me votim. E njëjta praktikë është ndjek dhe në shoqatën e Elbasanit, që u bën më përpara, dhe e Durrësi, Tirana, e njëjta. Të kuptoj.